Bashkia Shkodër është vënë në dieni lidhur me një vendim absurd të shoqërisë ndërkomunale Bushat dhe Këshillit të Bashkisë Vau i Idejës për rritjen me 43% të tarifës për depozitimin e mbetjeve urbane në landfill për banorët e të dy qarqeve Shkodër dhe Lesh. Në lidhje me këtë vendim, Bashkia e Shkodrës i është drejtuar me shkresë zyrtare Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes, Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së Mbetjeve, Prefektit të Qarkut Shkodër, duke kërkuar trajtimin me përgjithësi të kësaj çështje kaq sensitive. Këto janë vendimet të palishme dhe për më tepër, ashtu sikurse prefekti me datën 31 dhjetor 2020 konfirmon me shkresë, vendimi i Këshillit të Bashkisë Vau i Idejës nuk është depozituar ndonjëherë për të marrë shprehjen e ligjshmërisë nga prefektura. Në shkresën e dërguar Bashkisë Shkodër nga Shoqëria Ndërkomunale Bushat, kërkohet dhe pretendohet një rritje e pagesës me 43% të tarifës depozitimit të mbetjeve në këtë landfill nga 863 lek në 1500 lek për ton mbetje të depozituar me një kosto shtesë prej 26 milion lek të reja në vit pesh për banorët dhe bizneset e Bashkisë së Shkodrës. Vërej që landfilli i Bushatit është ndërtuar me fonde publike dhe është në pronësi të ministrisë dhe jo të bashkisë. Është ndërtuar për të shërbyer bashkive të dy qarqeve Shkodër dhe Lezhë. Ajo që ne realizojmë sot me përpikmëri është pagesa e rregullt për depozitimin e mbetjeve. Një vendim i tillë për rritjen me 43% të tarifës nuk ka asnjë bazë ligjore. Nuk ka asnjë analizë tekniko-ekonomike që arsyeton rritjen tendencioze të papritur. Ligji për veçqeverisjen vendore dhe për financat nuk lejon asnjë ndryshim të sistemit tarifor në këtë mënyrë e për më tepër një rritje e detyrimeve tarifave vendore është e papranueshme 3 muaj përpara zgjedhjeve. Kjo është një aferë e pastër korruptive. Një vjedhje e hapur që i bëhet banorëve dhe bizneseve të dy qarqeve, Shkodër edhe Lezhë. I kërkoj Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, prefektit dhe prefektit të qarkut Shkodër të shqyrtojnë me përgjithësi këtë situatë duke ndaluar ekzekutimin e paligjshëm të këtij vendimi abuziv që prek drejt për drejt çdo banor e çdo biznes e ndërkohë krijon kolaps në depozitimin e mbetjeve urbane për të dy qarqet, Shkodër dhe Lezhë. Trajtimi me transparencë të plotë dhe konform ligjit është përgjithësi dhe një detyrim për të gjithë. Jam e hapur për çdo pyetje, nëse keni. A është vetëm landfill që ka qenë në ulët nga shtimi i Tiranës në Foshës që kanë qenë të larta dhe është normale rritja e çmimit për të mbajtur veten landfill? Çështja është diskutuar edhe një vit më parë, ne kemi bërë një rritje të konsultuar për çmimin për depozitimin për atë teknologji ekzistuese që është sot, që është miratuar nga bashkitë që depozitojnë në këtë landfill, çdo projekt tjetër do të duhet të bëhet me dije nëse kërkon shtesë. Nga informacioni që kemi, ne nuk ka asnjë analizë për rritjen e çmimit për çfarë do shërbejë kjo, ku do shkojnë këto para, nëse bëhet fjalë për një depozitim ashtu sikurse kryhet, këto para ne i paguajmë sot dhe kjo mbulon koston e depozitimit. Nëse bëhet për një investim, atëherë do duhet na jepet investimi kusht dhe përse. Dhe çfarë do të jetë, dhe çfarë do të trajtojmë më tepër. Mendoj që mungesa e transparencës dhe rritja e pakonsultuar e tarifës është më shumë se korruptive. Keni dieni që ka nevojë për mbrojtje dhe kyçim është prej 10 vitesh? Un kam dieni që depozitimi i mbetjeve aty kryhet në atë mënyrë sikurse është kryer prej disa vitesh. Nuk ka një formë tjetër më të përparuar të trajtimit të mbetjeve. Bashkia e Shkodër është e gatshme për të diskutuar në nivelin teknik me analizë, por ndryshe situata unë e shoh shumë të vështirë, jo vetëm në aspektin e administrimit, por për të gjithë banorët e të gjitha qarqeve, aq më tepër që kjo përbën një kosto ekstremalisht shumë të madhe. Kujtoj edhe një herë, landfilli i Bushatit është ndërtuar me fondet publike nga qeveria
para disa vitesh, faza e dytë do të vazhdonte investimin, por nuk u krye asnjëherë, nuk ka një projekt për vazhdimsinë apo një financim nga buxheti i shtetit. Do duhet të sqarohemi për këtë, sepse mendoj që kjo është një detyrë që institucionet që merren me këtë çështje, ministria, prefekti, agjencitë përkatëse, do duhet të merren me këtë punë. Unë kam pasur një komunikim para se të dalë në deklaratë për shtyp, kam pasur një komunikim të drejtë për drejtë me të gjithë institucionet që unë përmenda më përpara. Duke i kërkuar para fundit të vitit, para datës 31 dhjetor, shqyrtimin me përgjithësi. Nuk ka marrë një përgjigje zyrtare kur bëhet fjalë për angazhimin e tyre për të diskutuar lidhur me arsyetimin pse, dhe askush nga këto institucione nuk ka një arsyetim pse. Sot jam informuar dhe kam marrë shkresën në dorë e dorëzon prefekti Qarku Çkodër kur thot një vendim i tillë i bashkisë Vaojdejes asnjëherë nuk është depozituar, që është flagrante, nuk është depozituar pranë prefekturës Shkodër. Tani, kjo për mua ishte edhe më rëndë, që do thotë, do duhet dikush që të marrë me përgjithësi që në këtë rast është ministria përkatëse, është agjencia përkatëse, është prefekti, dhe të na kërkojë të gjithë palëve të ulemi në tryezë, të na bëhet transparente dhe në fund fundit të ndalet një minutë më përpara, ne kemi një konfirmim nga firma që punojnë, që atyre e është kërkuar që të depozitojnë mbetjet me një tarif të rritur. Por kjo nuk mund të paguhet ashtu në tym, do duhet të paguhet nga pushteti vendor që ka kontratat për kace. Nuk është vetëm bashkia e Shkodër, është bashkia e Lezhë, janë të gjitha bashkitë e të dy qarqeve Shkodër dhe Lezhë. Çfarë do të ndodhë me mbetjet tashmë? Ne do të vazhdojmë të depozitojmë, ne do të vazhdojmë të depozitojmë në landfill. Apeli im, prandaj e bëj sot këtë deklaratë. Apeli im është që të ndërhyjet më njëherë në mënyrë që mos kemi kolaps depozitimit të mbetjeve në landfill, sepse çështja që lidhet me ambientin dhe me mbetjet dhe me shërbimin e detyrueshëm për tu ekzekutuar çdo ditë është prioritare për gjithë. Pastaj çështjet teknike le të diskutojmë dhe le të bëhen ato transparente për të gjithë publikun, për të gjithë banorët, për të gjithë biznesin. A ke komunikuar me kolegët tuaj? Patjetër kam komunikuar me kryetarin e Lezhës para disa ditësh, ai nuk kishte DNI, besoj do ta ketë marrë dhe ai këtë njoftim. Unë reagoj sot pas shkresës që kam marrë përgjigje nga prefekti, reagoj sot pas një përpjekje që kam bërë për të komunikuar me institucionet qendrore.